Shqipëria nuk duhet të kthehet në situatën e 96-s, ku për shkak të ndikimeve politike nuk u realizua marrëveshja me Bashkimin Europian. Kështu ka deklaruar sot përpara gazetarëve kryetari i Delegacionit të Bashkimit Europian, Sabathil. Në përfundim të monitorimit të ecurisë ekonomike dhe reformave në Shqipëri, ky delegacion ka dhënë edhe konkluzionet e arritura gjatë vizitës disa ditore. Ka progres në disa fusha, theksoi Sabathil, ashtu siç ka disa të tilla që kanë ecur ngadalë. Sipas tij ka disa probleme tek ligji për policinë, zonat e tregtisë së lirë dhe zgjerimi i marrëdhënieve brenda administratës. Këto tha i mund të jenë çështje të vogla, por që duhen realizuar për të filluar negociatat e asocimit të Shqipërisë në Bashkimin Europian. Natyrisht vijoj ai ka edhe probleme strukturore, por këto janë probleme të gjithë shqiptarëve dhe të gjithë forcave politike, të cilat duhet të punojnë së bashku për të kapur trenin e Bashkimit Europian. Kreu i Delegacionit të Bashkimit Europian, duke veçuar paktin e stabilitetit si një faktor tepër të rëndësishëm, u shpreh se po presim raportet e qeverisë shqiptare, e cila do të kenë ndihmën tonë të gjithanshme. Ndërsa zëvendës ministri i Jashtëm Shqiptarë Ben Blushi e ka cilësuar misionin e këtij delegacioni si hapjen e një viti shumë të rëndësishëm në kuadrin e raporteve të Shqipërisë me Bashkimin Europian. Aktualisht ne jemi duke punuar në bazë të këtyre rekomandimeve dhe brenda muajit të shkurt do të përgatitet një status report për një raport i gjendjes të reformës shqiptare, kryesisht në 3 drejtime, në drejtim të forcimit të sigurisë në vend, shoqëruar me një numër hapash ligjor të domosdoshëm, në drejtim të masave për stabilizim makroekonomik të vendit dhe drejtim të forcimit të efikasitetit të administratës publike. Pra në vjesht e theksoj do të mund të marrim nga Komisioni Evropian, nga Këshilli i Ministrave i IBE-s, mandatin për hapjen e negociatave për marrëveshjen e stabilizimit dhe asocimit. Delegacioni i ekspertëve të Bashkimit Europian ka takuar sot edhe ministrin e Jashtëm Pascal Milo. Ata kanë diskutuar për çështje teknike, kryesisht në kuadër të politikës së jashtme shqiptare, për të mundësuar kështu fillimin e negociatave për marrëveshjen e asocimit të Shqipërisë në Bashkimin Europian.